Agron Metushi, 51 vjeç nga Shkodra, është vrarë me armë zjarri rreth orës 3 të mëngjesit në fshatin Shelqet të Vau të Dejës nga 30 Alfons Palushi. Burimet tan për ABC, se viktima dhe autori njiheshin me njëri tjetrin, konsumuan alkohol së bashku në këtë lokal dhe mes tyre nisi një debat banal. Më pas Alfons Palushi ka shkuar në banes dhe ka marrë një armë zjarri Kalashnikov. 51 vjeçari u qëllua me breshëri, kur doli nga lokali dhe hipi në makinën e tij. Tre prej plumbave i mori në trup dhe ndroi jetë në vend. Palushi u largua nga vendngjarja dhe shpallur në kërkim. Ai kishte disa muaj që ishte kthyer nga Anglia. ABC mëson se viktima dhe autori nuk kanë precedent penal.